Berisha është I përfshirë në listën britanike, dyshohet dhe kundërshtari I tij politik, qartë as I sot, aludoi, zoti Rama pra, se ai ishte pjesë e kësaj liste, por kjo informacion nuk është bërë publik nga burimet, po themi zyrtare britanike. Besi, si e ndoqe këtë lajm të fundit, pra të Britanisë madhe me një listë sanksionesh ndaj politikanësh dhe njerëzish tjerë në Shqipëri? Ky nuk është tamam një lajm I ri, ka pasur indikime të vazhdueshme nga ambasadori britanik ndjes që ndërpres pa ambasadori britanik në intervistë me Merita Haklen në A2CNN kohë më parë, muaj më parë, ka bërë me dije pra që do të ketë një listë të tillë nga ana e britanikëve. Kjo përgjithsisht ka qenë një lajm që është anoncuar edhe përpara, sigurisht është një hap I rëndësishëm për sa I përket marrëdhënieve të Britanisë së Madhe me vendet e rajonit, jo vetëm Shqipërisë, po flasim që Stuart Peach është një dërguar I qeverisë britanike për gjithë Ballkanin, do me thënë ka një qasje rajonale për sa I përket sigurisë në rajon dhe zhvillimeve demokratike. Ajo që është e përbashkët me Shtetet Bashkuara, që si nga qeveria e Shtetet Bashkuara, si nga qeveria britanike, ka një lloj njohje të problematikës që politikanët e korruptuar dhe krimi organizuar kanë ndikon, le të themi, në sigurinë dhe në jo vetëm të rajonet të Ballkanit, po dhe kjo se si kjo ndikon në politikat dhe në qasjen e sigurisë edhe më të gjerë për sa I përket shteteve ku që ato përfaqësohen. Për shembull, një problematik që ndihet shpesh në raportet e qeverisë britanike është për le të themi problematikën që krijohet nga korrupsioni dhe krimi I organizuar ose mungesa e studimit të ligjit Ballkan për sa I përket flukseve migratore ose krimit të organizuar që eksportohet në Mbretërinë e Bashkuar. Një qasje e tillë ka pasur edhe nga administrata Biden për sa I përket mungesës së stabilitetit të vendeve jo vetëm të Ballkanit, por edhe të Evropës, të Amerikës Qendrore, që vjen nga zyrtarët e korruptuar. Prandaj këto administrata e kanë njohur që mënyra e vetme për të, dhe ose një mënyrë për të ndërhyrë në këto vende është për të duke ndikuar, le të themi duke targetuar drejt për drejtë zyrtarët e korruptuar. Kjo edhe nëpërmjet le të themi këtyre listave të zeza ose listave të zeza që kanë mundojnë të japin një ndikim të qartë, jo vetëm ke politikë bërësit, por edhe ke publiku, ke populli shqiptar, kur ato shkojnë. Ka një efekt edukues, po themi. Ka një supozoj ka listuar për shkakun edhe persona që janë marrë direkt me politikë. Supozoj që ka një efekt edukues, supozoj që të ke një ndikim të ndikojë nëpërmjet asaj fuqisë butë që kanë këto vende dhe në rajone të ndryshme të botës, duke bërë të mundur nxjerrjen le të themi nëpërmjet votës, jo më shumë nëpërmjet drejtësisë, por më shumë nëpërmjet votës së këtyre politikanëve të korruptuar ose persona të lidhur që kanë ndikim me krimin e organizuar, le të themi nga politikë bërja ose nga ndikimi në sferën publike. Jo gjithmonë kjo ka funksionuar, le të themi edhe në Amerikën Qendrore ose në disa vende të Ballkanit, persona të dezignuar, mund të marrim shembull si politikan Bosnjë-Hercegovinë ose edhe në Shqipëri, jo gjithmonë ka pasur një reagim të drejtë për drejtë, por kjo është një politikë që nuk funksionon sot për nesër, nuk është një politikë afatshkurtër, është një politikë afatmesme, afatgjatë që e njeh problematikën dhe sfidat për me të cilët përparet studimi I ligjit në Shqipëri dhe në rajon më gjerë dhe do që të ketë një ndikim afatgjatë që ta integrojë dhe ta stabilizojë le të themi demokracinë dhe sundimin e ligjit në rajon. Shqipëria ka një problem me sundimin e ligjit që nuk vazhdon sot, nuk vazhdon 5 vitet e fundit, por ka në 3 dekadat e fundit. Dhe pa e adresuar këtë afatgjat, me gjithë problematikat, edhe kjo mund të jetë masë të zgjidhje e dur, por mund të jetë zgjidhje e gabuar, po ose mund të jetë zgjidhje e dur që do japi fryte më afatgjat. Ne këtë do ta shohim, por ka një ndikim, ka një indikacion ose le të themi një mesazh të qartë nga këto vende që diçka nuk po shkon ashtu siç duhet, le të themi me politikën në Shqipëri dhe në rajon dhe kërkon të japin një mesazh jo vetëm politikanëve, por edhe të qytetarëve shqiptar. Pra, është qartësi është një mesazh I fortë gjithashtu, pra më tepër se sa që jemi mësuar. Disa kanë thënë ndërhyrje, po themi gati.